Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Plas bomba e radhës, Malbora ka foton që fundos Indrin. Mbrëmja e djeshme e spektaklit në fermë po ndiqet nga një tjetër situatë prapaskenash jashtë shtëpisë. Pas letrës ku Indri ndërpreu marrëdhënien me Vanesën live gjatë emisionit, ka ardhur një reagim mjaft i koduar nga ish-konkurrentja Malbora Gurra, e cila ka lënë të kuptohet se disponon materiale për të. Gjithçka ka nisur nga një postim e opinionistit Meridian Ramçaj në rrjetet sociale, i cili ka pyetur hapur Malborën nëse ka në dorë fakte të paekspozuara më parë. Malbora Gurra, a ke ndonjë të vërtetë për Indrin apo ndonjë foto që nuk e dimë ne? Më duket sikur ke material rezervë për finale. Ka shkruar Meridiani. Përgjigja e Malborës ka qenë e menjëhershme duke ripostuar shkrimin dhe duke shtuar vetëm fjalët. Arkiv për finale. Ky paralajmërim vjen në një moment mjaft delikat për Indrin, i cili po përballet me kritika të shumta në rrjet për mënyrën se si zgjodhi t'i jepte fund lidhjes së tij. Deklarata e ish-banores për ekzistencën e fotove apo videove që po ruhen për natën e finales, ka nxitur diskutime të shumta mes ndjekësve, të cilët presin të shohin se çfarë do të zbulohet rreth lojës apo jetës private të konkurrentit.